për atë shirku është zulumi ma i madhë në dunja. Sa bajnë njerë zulum në dunja, sa vrasin, sa grabisin, sa dhunojnë, sa prishin, sa rënojnë. Zulumi ma i madhë në dunja është me i ba shirk Allahut Azza wa Jall. Tha Allahu, inna shirka le dhulmun adhim. Vërtet shirku është zulum i madhë. A ka zulum ma të madhë se të bahet baraz kryesa me kryusin? A ka zulum ma të madhë? A ka padrici ma të madhe kryesa e cila shikon shikimi i saj është i mangët? Shikimi Allahut është absolut. Dëgjimi i kryesës është i mangët. Dëgjimi Allahut është absolut. Fuqia e kryesës është e mangët. Fuqia Allahut është absolute. Sundimi i kryesës është asgjë. Sundimi Allahut është çdo gjë. Me bo krahasim ndërmjet kryesës edhe krijuesit dhe njeriu në vend të Allahut të adhuron dikan tjetër, kjo është padrejtësia më e madhe.